Megjithatë nuk duhet që të duhem se heroin dhe sigur kam jetu se ne kemi bën prap se prap do thoya që kemi bën biznes në një teren që pavarësisht se s'është sigur tregu dhe tjera tjera, por prap sigurinë e të bërit biznes e kemi patur. Ajo gjëja që gjithashtu e shoh her pas here si jo vështirësi, nuk më bën shumë përshtypje, gjithsesi do doja ta cekja shumë pak sot, meqense jam grua në biznes, po jo se du ta shoh si disavantaj se qenurit grua pra nuk du ta vej as faras në diskutim, si se dikush tjetër, por kur dikush, qof vajza apo grua apo burr, ndërmerë një supermarë do të thot që ka punësu shumë njerës, ka vite që punon, fut të trendet e reja që po thosht edhe tila pak më për para, përpiqesh me të gjitha forcat e tuja dhe jo vetëm për të fitu pak para vetë, por për t'i dhënë mundësi dhe një ekipi që t'jen të knaqur, sepse një pjesë e ekipit jetojnë me ty. Pra unë kam persona që punojnë në kompaninë time për 20 vitesh. Dhe ka pas momente pra që sigurisht si që ishte pandemia, ku unë humba 180.000 euro, po thujse për 8 muaj, sepse nuk faturova. Dhe më duhet hisha disa veta nga puna, e kisha të pamundur për vetë faktin që një pjesë e mirë mbashin me një rogë, një pjesë e mirë ishin persona që kishin qëndru me mu, kur nuk isha qenë kjo që jam e fort, po që më kishin ndihmu me qenë kjo që jam. Si e bërë, Rafaela? Kështu që unë mblodha me kraun tim të gjatë Arbanën dhe me kraun tim të majtë Suelen, që edhe ajo ka qenë një person që jemi rritë të treja bashkë, le të themi, dhe tha, qa do bëjmë? Edhe me Stelen që është shefe e financës, edhe tham, qa do bëjmë? Dhe kam thënë, ka qenë një moment që kemi thënë, ne nuk do heqim asnjë njerëz nga puna, do përpiqemi bashkarisht ta amortizojmë mendjen dhe në fakt shugon dhe si për çudi dhe në një mënyrë krejtësisht pa kuptueshme ne morëm një projekt sapo dolëm nga pandemia që ishte gati duke e pabesueshme për ta pabesueshme për çën e vërtet, por që ndodhi kjo dhe unë mendoj që nëse njeriu nuk e prish zemrën, le të themi se e themi tamam kështu popullorçe, mendoj që Zoti sjell gjithmonë ato, ka gjithmonë një dritë në fund të tunelit.